Përmes parimit një antar një vot, demokratët e Shkodrës zgjedhin kreun e ri të kësaj force politike. Prej orës 8 të mëngjesit të 15 marsit, 7100 antar që kanë të drejtë vote janë të thirrur për të zgjedhur mes dy kandidaturave, Ardit Çylybylit dhe Gentian Ibros. Dy kandidatët krah njëri tjetrit votuan në orën 10 në mjediset e teatrit Migjeni, aty ku prej mëngjesit e kanë ndjekur nga afër ecurinë e procesit. Vlerësojnë pjesëmarrjen, pranojnë se në parti do të ketë gjithmonë qëndrime të kundërta, por në fund pas këtij rezultati do të punohet për bashkim dhe përgatitje për proceset zgjedhore dhe betejat politike që e presin opozitën. Ka pjesëmarrje, gjë që është shumë gjë e mirë për procesin. Unë uroj që të fitoj ai që të vendosin antarësia, sepse ajo është baza e themelit të demokracisë. Në fund procesit ne të gjithë do jemi bashkë, do jemi gati për sfidat e rrotshme që na presin. Ky është mesazhi që ne i japim Partisë Demokratike dhe strukturave, ne jena bashkë, pavarësisht se debate ka pas do të ketë gjithmonë, ne kemi hallë mbrapa çdo gjë dhe sot jena për PD-n dhe për strukturat e Partisë Demokratike. Duke falendëruar gjithë pjesëmarrësit, gjithë antarësinë që ka marrë pjesë dhe një proces që është duke bashkë deri në këto momente është perfekt. Kjo tregon që gjithë antarësia është gati që të forcojmë Partinë Demokratike dhe ta çojmë në standardet më të larta, që të bëhemi gati për betejat e rrallës politike. Lidhur me vendimin e Partisë Demokratike për përjashtimin e 300 antarëve nga antarësia e Shkodrës, dy kandidatët shprehen qëndrimet e tyre. Unë kam qenë ai që kam ngul që lista më kanë është jashtë. Dhe kam rënë dakord, kam qenë parë që kam thënë që nuk do të më hek asnjë. Ta kryejmë këtë proces i cili sot është i rëndësishëm, mbrapa mësoj të fillojnë edhe filtrimi i listave, të fillojnë edhe riorganizimi i partisë dhe përgatitja për zgjedhjet lokale të vitit tjetër. Respektoj vendimin e kryesisë në lidhje me debatet. Debate në forumet politike ka pasur dhe ka për të pasur gjithmonë dhe besoj që është marrë vendimi i drejtë. Ai vendim që është marrë. Zgjedhjet në Partinë Demokratike vijnë pasi më herët Selia Blu drejtua me komandim nga ish-kryetaria Eliona Shkreli.